Tani, po pujtë e vegjel, e kanë fiksim, apo e kanë, si tuash, në obsesionin e tyre, që të marrin disa kamera dhe të ngrem për mendore gjdo njeriu që vjen këtu në Shqipëri, që na viziton. Të thuash, jemi popull pro-amerikan, mund të jemi tani, po kemi qënë po aq pro sovjetik, po aq pro kinez, po aq pro osman, po aq pro bizantin, po aq pro romak. Sepse vjen një moment që i sunduesit sundon. Dhe sundimi nuk bëhet me armë, sundimi bëhet me kulturë, bëhet me ekonomi, etj. Pra sot neve mund të themi që aliatët tanë na e ka nevojën dhe ne jemi vasalet e tyre më të bindur. Sepse vetëm një marë mund të hejti një paralele midis Shqipërisë dhe shteteve të bashkuarat Amerikës, sepse nuk qëndrojnë fare të njëti nivel, asë njëtën tagër, asë njëtën peshë geostrategjika. Unë e shof ardhën e vizitës së Blinkenit si një operacion në politikën e jashtëm, e jashtëme për të vazhduar apo me përpikmëri protokollin apo agjendën e vetë. Që do të thotë, neve na krijohet një bazë këtu në Kuçov, erdhi për ta lajmëruar atë lloj hapin asaj baze dhe premtoi që mbas e vidhe një muaj më vonë për të inauguruar bazën. Lajmi që ishte për Kosovën, apo thirrja që bëri për Kosovën, apo deklarata, ta quajmë si duam deklaratën, në thelb ishte një deklaratë e cila i referohej të gjithë atyre të cilve sot janë pozicionuar kundër NATO-s, ose po i bëjnë karshillëk në gjuhën popullore NATO-s. Një ndër të vende është Serbia. Pra, duke thënë një deklarat totalisht në gjuhë të drujnët, edhe unë këtu bje dakord me Zotin Kedi, ishte një gjuhë që mund ta kesh gjuar ose mund ta dëgjosh në çdo lloj vizite protokollare të mundshme nga sekretari i Departamentit Shtetit. Po, shumë e vërtetë. Domethënë, e njëjta gjë do ndodhte edhe po të shkonte në Myanmar, e njëjta gjë do ndodhte edhe po të shkonte në Timurin Lindor, e njëjta gjë do shkonte edhe në Kosovën, në Shqipëri, në Greqi, etj. Pra, kemi të bëjmë një gjë drunjt dhe protokollare. Të kthehemi se kjo ka stade. Domethënë, fjalimi i këtij zotëris kishte stade. Jo, do kalojmë ke stade. E para, ja ta mbyllum pak se duhet ta lidh logjikën. E para, njëriu i cili e vinte nga pas, Zotit Blinken, ish ambasadoreshka Yuri Kim. Abe. Tani Yuri Kimi mund tjetë ambasadore e cila është më e neveritura në opinionin publik shqiptar. Në opinionin publik demokrat. Opinionin publik shqiptar, opozitar. Demokrat, se ke shqiptar nuk opozitar. Reprezentar. A, demokrat jo, një fragment. Berishist, okej. Okay. Shikoja, ideja është këtu që, në qofë se juve e mohoni që edhe demokratat janë opinion publik, pastaj futemi një debat tjetër. Jo, në sondazhën nuk rezulton që ka urrejti populore për të. Ka të... Unë di me ato sondazhë, ato pak sondazhë që unë kam parë, sepse realisht nuk kam një prirje për t'i besuar sondazhët, aq më tepër këto shqiptarët. Në ato kemi të shqiptarët. Aq më tepër këto shqiptarët që dalin lart e poshtë, por gjithsesi po i referohemi që zonja Yuri Kim e ka ulur kredibilitetin amerikanëve me pikë shumë të fuqishme këtu. Pse? Sepse nuk ka luajtur rolin e ambasadores, por ka luajtur rolin e palës politike. Nëse zonja ka dëshirën me marr pjesë në parti politike, absolutisht këtu ka figura për të skarcuar, duke filluar që nga zoti Basha, të zvoncoj zotin Basha dhe të hapi Partinë Demokratike. Me vul. E ka ftesën sepse meqense na do kaj shumë. E kemi Shqipërinë pastaj. Të rim tek Kosova. Po çfarë do ti, do të thënë, okay, apo ne kemi gjë për Kosovën, vazhdojmë kalojmë te pjesa tjetër. Ti mendon se Kosova ndahet nga Shqipëria? Jo, nuk thash këtë. E kemi. Do të thënë ti mendon se unë do harxoj kohën time për Blinkenin për një idiotësi që ka thënë Blinkeni? Një minutë gjysmë. Jo, unë thash nëse do ta thoj edhe unë. Nëse do të flasësh për Ramën, shiko pak këtë insertin numër 2, lutem, se dhe shprehur dhe Rama për Kosovën.